Mirë jemi rikthyer në studio tek sa kemi ndjekur edhe zërin e qytetarëve sa i përket respektit ndaj moshës së tretë. Shumica e tyre vijonin dhe turuanin traditat se mosha e tretë është shumë e rëndësishme dhe duke edukuar kështu brezat e të rinjve pikërisht për të përqafuar moshën e tretë gjyshërit, sidomos se janë shumë të ëmbël dhe të dashur. Ne do të ndalemi tani tek ajo çfarë anoncuam në kryeterës me Florin tek disa tema të cilat bëhen shqetësuese, sidomos me ndryshimin e stinëve dhe ndryshimin e klimës, pa diskutim që virozat zënë për fat të keq një peshë të rëndësishme në përditshmërinë dhe në jetën tonë. Mirpo ende ka një konfuzion, nëse është Covid ajo çfarë qarkullon në vendin tonë apo janë simptomat gripit dhe çfarë nuk duhet neglizhojmë ne, çfarë duhet kemi parasysh dhe si të sillemi. Këto detaje ne do të kemi mundësi të diskutojmë në studio nëpërmjet një bisede me doktoreshën infeksioniste Iris Koshovari. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne. Në fakt me nisjen e sezonit të vjeshtës dhe me të ardhur vjeshta në fakt kanë nisur edhe virozat e para. Para Covidit, nëse do i konsideronim kështu si dy periudha historike para dhe pas Covidit, dikur e kishim thjesht pinte vjeshta, ke një grip të lehtë, merr një kokër kështu antigripale dhe situata qetësoi. Ndërkohë, kur flasim tani, kemi dyshimet tona që është grip apo është Covid. Kur vjen puna për të ndarë këto nga njëra tjetra, si duhet të procedojmë? Po, është e vërtet në fakt që po themi në periudhën përpara pandemisë, qasja që ne kemi pas me infeksionet virale respiratore, ka qenë pothuajse shumë e thjeshtë dhe bazike me preparate që mund t'i marrësh në farmaci. Ndërkohë që ardhja e Covidit ka ndryshuar shumë qasjen e njerëzve me virozat. Nuk ka ndonjë trajtim të veçantë sa i përket virozave klasike të thjeshta respiratore dhe Covidit. Por ajo që normalisht duhet kemi parasysh ne dhe gjithë njerëzit duhet që të bëhet një, po themi, një qasje mirë tek mjeku në momentin që vjen re që simptomat janë pak më të agravuara, sepse janë dhe një kategori njerëzish të cilët janë dhe më të riskuar që të zhvillojnë forma të rënda. Kjo është e vetmja, po themi, diferencë që duhet të bëjmë mes një viroze respiratore të thjeshtë dhe një Covidi apo gripi sezonal kur të filloj stina. Me gjithatë, doktoresha, ka konfuzion për të dyja për shkak të simptomave që janë gati-gati të njëjta. Pra, po themi, nëse ti diagnostikohesh me Covid, do të kesh një dhimbje të muskujve, do të kesh një koll, do të kesh probleme me stomakun, përzierje të vjella, lodhje, të njëjtat simptoma, po thua se i ka edhe gripi. Dhe si ta diferencojmë ne këtë? Po themi, për para se të shkojmë tek mjeku, si ta diferencojmë? Simptomat si për gripin, si për Covid, edhe për virozat e tjera, në përgjithësi janë të njëjta dhe janë simptomat përgjithshme. Covid sigurisht shfaqe një larmi simptoma, është përfshirë dhe simptomat gastrointestinale, ndoshta ato mund t'jenë dhe shfaqa e parë në të njëherë, por, si që thash, qasja me mjekimin nuk bëndo një ndryshim të madhë, si në njërën viroz, si në tjetërën. E vetëmi arëndësi që ka diagnostikimi dhe ndarje e tyre, është më tepër për të qënë si më alert kur vjen puna të Covid apo të gripi, sepse ato janë dy nga viruset që nga bëjnë forma edhe pak më të rënda. Virozat e zakonshme që janë pa fundme dhe që fillojnë të qarkullojnë edhe pak më shpesh tani në stinën e vjeshtës, dhe ndaj dhe ne themi u filluan virozat, ne viroza kemi gjatë gjithë kohës. Vera gjithashtu pati viroza se i ka në çdo vit dhe janë viroza që kanë një, po themi, një pëlqim për traktin respirator, janë për, më falni, për traktin gastrointestinal. Pra janë virozat që manifestohen me vjella dhe me dalje diareike. Ndërsa në stinën e vjeshtës dominojnë virozat e traktit të frymarrjes. Virozat e zakonshme, ato që shkaktojnë rrufën e zakonshme, janë pothuajse shumë të lehta, me nga një deri në 3 ditë simptoma, që pothuajse nuk ka nevojë për asgjë, sepse shpesh rast temperaturë nuk bëjnë, bëjnë vetëm një prekje të lehtë, me pak koll, me bllokim të hundëve, bllokim të veshëve. Ndërsa kur vjen situata e gripit, pra e viruseve të gripit dhe e Covid, ndonjëherë këto paraqesin simptoma më të rënda, duhet drejtohemi ndonjëherë tek mjeku, po sigurisht që në varësi të situatës. E mira është që të pritet pak për virozat, sepse përveç gripit, që ka një medikament antiviral, kur ne e diagnostikojmë që është gripi sezonal, ka një medikament antiviral, për virozat e tjera dhe për Covid nuk ka aktualisht mjekime të cilat duhet fillojnë sa më shpejt jetë mundur që të bëjmë diçka për të parandaluar format e rënda.
Megjithatë, doktoresha, virozat funksionojnë ndryshe në stin të ndryshme dhe në grup mosha të ndryshme. Për momentin ne po flasim për sezonin vjeshtor dhe sigurisht jemi të shqetësuar për një sër grup mosha, siç janë fëmijët apo moshat e treta apo qofshin ata edhe të moshës tonë. Në kohën që flasim pikërisht në këtë moment, si paraqitet situata në spitalin, qendrën shëndetësore, si është fluksi dhe tek cilat grup mosha është më shqetësues? Sigurisht që jo vetëm për këto sëmundje virale të stinës, së vjeshtës, po dhe për sëmundje të tjera, fëmijët janë, po themi, kategoria më vulnerabël. Fëmijët janë ata që janë preken më shpejt nga këto viroza dhe janë dhe transmetuesit më të shpesht. Kështu që fëmijët janë të parët që preken dhe ndoshta përjetojnë edhe forma pak më të rënda, po normalisht pacientët e moshës së tretë, pacientët mbi 65 vjeç, pacientët që kanë sëmundje kronike, që kanë diabet, sëmundje të veshkave, kanë një sëmundje që u dobëson imunitetin, kështu që këta janë një kategori të cilët duhet jenë si më alert dhe duhet të kenë parasysh disa këshilla sa i përket mbrojtjes apo edhe trajtimit kur lidhen situata e virozave. Sa shësina e vjeshtës lidhet me një qarkullim më të shtuar, sepse këto janë karakteristikat e viruseve të stinës. Sigurisht që virozat respiratore kanë një pik tani në stinën e vjeshtës, po them piku arrin në pak a shumë rreth muajit dhjetor dhe deri në mars, ku marrin një fluks më të shtuar viruset e gripit dhe pastaj piku bie për t'i lënë vendin virozave të tjera. Në fakt ka një pretendim të prindërve që ka mbi ngarkesë të spitaleve pediatrike edhe për shkak të gjendjes shëndetësore të fëmijëve. Si është e vërteta dhe së dyti, ne thamë që me ardhjen e stinës së vjeshtës jo vetëm virozat fillojnë dhe intensifikohen, po nga ana tjetër në fakt po vihet re se grup mosha e fëmijëve janë më të predispozuar të preken nga alergji të ndryshme. Ka një miksim të këtyre e rëndojnë akoma dhe më shumë gjendjen shëndetësore të fëmijëve? Po, unë e thashë edhe pak më herët që fëmijët janë një nga grupet pak më vulnerabël, më të ndjeshme ndaj sëmundjeve virale, sepse sigurisht që sistemi i tyre imunitar, veçanërisht i fëmijëve nën 5 vjeç, nuk është, po themi, i pjekur njësoj si sistemi imunitar i një të rrituri. Dhe normalisht që dhe meraku që kanë prindrit për fëmijët e tyre, sigurisht është shumë i shtuar se sa meraku që mund të kenë për veten, apo ndoshta edhe për prindrit e tyre. Kështu që një dyndje më e shprehur vjetre në qendrat shëndetësore të fëmijëve, sepse prindrit shqetësohen pak më shumë dhe pak më shpejt për fëmijët. Duke qenë se thash janë dhe më të rrezikuar për të bërë dhe forma pak më severe të sëmundjeve. Kështu që dyndja ndodh për këtë arsye, por ndodh edhe për faktin sepse fëmijët janë një grup që i përjetojnë, pra simptomat që shfaqen tek fëmijët i bëjnë ata shumë të dobët edhe më të ndjeshëm dhe normalisht edhe prindrit shqetësohen pak më shpejt. Dhe në këtë pikë që jemi si prind të shqetësuar që jemi, duhet të t'i vëmë më shumë rëndësi edhe më shumë theks nëse fëmia jonë është me grip apo me COVID-19. Dhe më thënë, në çfarë rizikojmë në të dyja rastet, edhe cili do t'ishte trajtim? Tani, sigurisht që fëmijët e shëndetshëm, po themi, do bëjnë një dekurs natural të sëmundjes, por nëse kanë dhe një bazë, të shkoj dhe tek pyetja se nuk e përfunduam pjesën e dytë të pyetjes. Fëmijët që kanë një bazë alergjike, sigurisht që edhe alergjia mund të përkeqësohet kur mbi vendoset një viroz dhe viroza vet mund të krijojë një formë pak më të rëndë. Kështu që sigurisht për fëmijët që kanë edhe diçka si alergji, për shembull, duhet patjetër që të kemi pak më shumë kujdes. Duke qenë se janë subjekt të komunitetit nëpër kopshte, qerdhe dhe shkolla, normalisht janë më të rrezikuar dhe duke qenë në kontakt ngushtë me njëri-tjetrin janë më të rrezikuar që të bëjnë më shpesh viroza. Virozat janë pafundme, qarkullojnë mbi 200 lloje virusesh. Kështu që në mos lën një viroz marrë një tjetër, kështu që është pak. Po janë edhe transmetuesit më shpejt. Janë transmetuesit më shpejt. Po bartësit më të shpejt edhe transmetuesit më të shpejt. Dhe pjesë, po themi, nevralgjike e shoqërisë përveç kategorisë së fëmijëve është dhe mosha e tretë. Sidomos sa shumë kujdes duhet të kenë ata të cilët vuajnë nga sëmundjet e mëparshme kronike. Po, kjo kategori, si janë referuar deri tani shqetësimet nga kjo kategori? Simptomat nuk kanë ndryshuar. Simptomat për sëmundjet janë pothuajse të njëjta. Graviteti i simptomave ndoshta po mund të ndryshoj pak, por këtë vit nuk është vënë ndonjë tendencë për të parë simptoma më të rënda, si virozat e tjera, si COVID, i cili ka qenë dhe është në qarkullim me një variant apo me një variant të ri.
nuk kanë paraqitur ndonjë simptomatik të veçantë apo ndryshe nga vitet e tjera. Pra pak a shumë jemi në të njëjtën situatë, me të njëjta simptoma, me të njëjtin qasje, kështu që nuk ka ndonjë ndryshim. Grupmosha e tretë në fakt është një grupmosh që në një mënyrë është e ruajtur sepse ata nuk janë në marrëdhënie pune, janë më pak në marrëdhënie me njerëzit e tjerë, por janë gjyshër, janë në kontakt me fëmijët të cilët u sjellin këto virozat nga kopshtet, nga qerdhet. Kështu që përpiqen të mbrohen, duhet të mbrohen sigurisht. Patjetër që duhet të vaksinohen, janë kategoria e parë që duhet i nështrohen vaksinimit kur vjen puna për gripin sezonal dhe për COVID-19. Por është e pashmangshme kontakti, pavarësisht se përpiqen të ruhen, duhet të ruhen, por kontakti me fëmijët edhe me ne që jemi në marrëdhënie pune është i pashmangshëm dhe ne jemi ata që u çojmë sëmundjet atyre. Thënë troçë dhe sakt, a ka qarkullim të COVID-it për momentin në Shqipëri? Qarkullim të COVID që në vitin 2019-2020 dhe deri më sot që flasim ka pasur dhe do vazhdoj të ketë. Sepse janë paraqitur forma të ndryshme të tij, pra në variante të reja, shtame të ndryshme dhe nën lloje të reja. Me shfaqjen e një lloji të ri që fiton disa karakteristika, një lloj tjetër zhduket, por ai është gjithmonë në qarkullim. Për fat mirë, e shohim në formën e një virusi po të menaxhueshëm, sigurisht që nuk dua ta them këtë gjë dhe të si më thonë që njerëzit jenë të qetë që okay, është një viroz e zakonshme. Po, në pjesën më të madhe në pacientët me imunitet të mirë po shfaqet si një viroz e zakonshme, por patjetër që në grupmoshat e rrezikuara ky virus dhe viruset e tjera patjetër që bëjnë forma më të rënda. Sa ka fuqinë e virulencës edhe të infektueshmërisë? Krahasuar me shtamet e mëparshme, me nën variantet e tjera. Po sigurisht që virulenca e tij ka rënë edhe nuk bën format e rënda që pam në fillim të pandemisë, por sigurisht që forma klinikën e tij më të shprehur ndoshta dhe numrin e rasteve pak më të shpeshta i patë gjatësinë së verës, sepse normalisht edhe lëvizja, turizmi, pra ndryshimet epidemiologjike bën të mundur që të kishte pak më shumë qarkullim në vend, por nuk ishin të informave, po themi më të rënda se sa ato që kemi parë. Sigurisht që virulenca e tij ka rënë me kalimin e muajve. Në fakt, doktoresha, COVID-19 na mësoi një lloj edukate për veten. Në gjithë atë fatkeqësi që ndodhi për globin, për njerëzimin, na mësoi të kujdeseshim për veten tonë ose më saktë të ruanim higjienën tonë. Pra ne në një pikë kuptuam që ato maska që mbanim ishin për mbrojtur veten dhe të tjerët. Ai alkooli që përdornim për duart ishte një gjë që ne në fakt duhet ta bëjmë përdit, apo ku diun maska të tjera mbrojtëse. A duhet ne të vazhdojmë të bëjmë këto gjëra për veten tonë edhe pse duket sikur nuk kam COVID apo viruse të tjera, po sa duhet ne të kujdesemi për të parandaluar një infektim të mundshëm, qoftë nga një grip i lehtë apo edhe COVID-19. Po, sigurisht që masat e higjienës personale janë baza, si me thënë, e mbrojtjes. Për pos ushqyërje së mirë, hidripit mirë, pra ruajtje së një imunitetit mirë, normalisht që duhet kemi parasysh që këto masa të higjienës personale, që ne ndoshta na u dukën të egzageruara në periudhën e pandemisë dhe na u dukën shumë të çuditshme, sepse si ishte mësuar, nuk flas unë si personel mjekësor, po popullata nuk ishte mësuar të mbante maska, po të ruante distancën, apo të mësonte të kollitej, të shtinte, mbajtja e fasoletave, këto ishin gjëra pak të egzageruara, po në fakt janë krejt normale. Pra, këto janë masat mbrojtëse personale për veten edhe për të tjerët. Kështu që nuk bën ndonjë ndryshim, sigurisht që në periudhën e pandemisë, duke qenë situata alarmante, paniku, situata shumë e vështirë në sistemin shëndetësor, edhe në popullat, sigurisht që masat ishin pak më të shtuara. Por tani normalisht secili është i ndërgjeshëm dhe duhet ndërgjesë edhe të tjerët që masat personale janë shumë të rëndësishme. Dhe është një gjëja minimale që mund të bëjmë. Teksa flasim për parandalime dhe masat personale në raport të ruajtjes së shëndetit, ju përmendët pak më herët edhe çështjen e vaksinimit, por ka fushata të ndryshme në fakt edhe përpara mbritjes së COVID-19 në vendin tonë, fushata sa i përket vaksinimit ndaj gripit. Ka një udhëzues së fundi, nëse mund të përdoren të dyja paralelisht, a ka një interes të shtuar, kush janë targetim më i rekomanduar për të përdorur për të marrë vaksinën e gripit dhe vaksinën e COVID-it? Po, fushata e vaksinimit të gripit çdo vit niset në vjeshtë, rreth muajit shtator, tetor, por është fushata e tillë, pra fillon vaksinimi në popullat pa filluar qarkullimi i virusit,
në mënyrë që të ketë kohë vaksina të prodhoj mbrojtjen e duhur për organizmin, për të ballafaquar me virusin. Vaksinimi në vetvete sigurisht që ul përqindjen e infektueshmërisë, por kryesoren ka të mos bëj format e rënda të sëmundjes. Pra nuk mund ta frenoj dot plotësisht infektimin nga virusi i gripit, por të paktën e aplikojnë vaksinën që të mos bëjnë forma të rënda. Po, sepse në fakt më fal që të ndërpres doktoresha, vajza ime mendon se është e pamposhtur se bëri vaksinën e gripit edhe shkonte në shkollë me krah të shkurtër dhe thoshte unë jam me vaksinën antigripit, pse duhet ta vesh xhupën? Po, okay. Për fat keq mendoja edhe unë si ajo. Po, vaksina nga gripi na mbron shumë sigurisht, na mbron në një përqindje shumë të lartë, por jo 100%. Pra ne nuk jemi më të paprekshëm nga virusi i gripit. Për më tepër që gjatë sezonit të dimrit qarkullojnë disa lloje virusit të gripit. Pra nuk është vetëm një lloj virusi gripit, ka një dominancë, por ka dhe viruset të tjerë të gripit. Dhe vaksina, po themi, logaritet paka shumë me përafërsi se qëfar do qarkulloj një vit më pas, dhe prodhohet për të ditur me përafërsi se qëfar do qarkulloj, duke u nisur nga dënat e një viti më parë. Por nuk në mbron do të 100%, po sigurisht që ullë shumë infektueshmërinë, dhe na bën disi patjetër disi më taft për ta përballuar virusin, por nuk na ndalon. Po, por sa është ndërgjegjësimi nga ana tjetër e qytetarëve në raport të kërkesës për ta marrë vaksinën e antigripit? Prej vitesh në vendin tonë ofrohet në përqendra shëndetësore, fillon ndërgjegjësimi popullatës në këtë periudhë në shtator-tetor, por ka një sigurisht që ka një duhet patjetër të thuhet njerëzve që vaksina mund të bëhet në çdo kohë gjatë stinës së dimrit. Pra nuk është e thënë se nuk e bëre në periudhën në fushatën e vaksinimit dhe të mos e aplikosh më vonë. Mund të bëhet gjatë gjithë stinës së dimrit, por sigurisht duke qenë në kushtet mira shëndetësore. Pra nëse jemi të smurë, qoftë nga sëmundje të tjera, po themi një infeksion urinar apo një sëmundje, një viroz tjetër, nuk është mirë që të aplikohet vaksina, por nëse jemi mirë, ndihemi mirë, duhet të aplikohet patjetër vaksina. Ka një kategori që duhet i nështrohet vaksinimit, jo me detyrim, por sigurisht për të mirën e tyre, që janë fëmijët mbi 5 vjeç. Janë pacientët e moshës të tretë, mbi 65 vjeç, pacientët me sëmundje kronike, që e përmenda dhe më sipër, me diabet apo me sëmundje të veshkave, pacientët që kanë një sëmundje malinje që kompromenton sistemin imunitar, dhe këta patjetër që duhet të shkojnë dhe të paraqiten për të aplikuar vaksinën e gripit. Por në rast se doktoresha tashmë edhe vaksina e antigripit nuk na ka bërë punë, edhe kujdesi që kemi bërë për vete nuk na ka bërë punë dhe i kemi filluar të ndjejmë të simptomat e para të gripit dhe themi sezonal. Çfarë është ajo që duhet të bëjmë? Duhet të përpiqemi ta kalojmë me veten tonë, me çajra, me gjëra të vogla apo duhet paraqitemi më njëherë në përqendrë shëndetësore? Edhe në punë duhet paraqitesh. Jo, në punë. Atëherë, sigurisht virusi i gripit në fakt ndryshe nga këto viruset e tjerë që qarkullojnë në stinën e vjeshtës, e ka nisjen e tij rreth muajit dhjetor, por ka disa karakteristika që e dallojnë në fakt nga viruset e tjerë. Sigurisht që nuk e bëjmë dot ndarjen me thik, po ka shenja pak më të rënda të sëmundjes. Fillon me një dhimbje muskujsh të fortë, temperatura është më e lartë dhe më rebele. Kozgjatja e simptomave varion nga 3 deri në 5 ditë, pra kozgjatja është pothuajse pak më e gjatë se sa për virozat e tjera dhe dhimbja e muskujve, dobësia trupore, djersitja janë shenja që e lodhin pacientin, e lodhin të smurin, por normalisht që qasja e parë, pra kontakti i parë bëhet me farmacistin. Pra, duke marrë medikamente për të ulur temperaturën, për të menaxhuar simptomat. Fillon kolla, që është sigurisht pjesë e sëmundjes, po jo detyrimisht kolla është një shenjë e një mbivendosje të një komplikacioni të këtyre virozave, kështu që ditët e para mund të menaxhohet situata fare mirë me medikamente që i marrim në farmaci, për të menaxhuar temperaturën, për të hidruar sa më shumë, me elektrolite, po themi zhbllokues për hundën, për veshin, pra shenja spray për fytin. Gjëra të thjeshta që i kemi bërë dhe i bëjmë gjithmonë. Por në qoftë se simptomat janë pothuajse pak më të gjata se në vazhdim, ose një koll që zgjat pak më shumë dhe ndryshon ato karakteristikat e saj, fillon ndryshon, po themi, ndryshon sputumi, pra gëlbaza që nxjerrim, ndryshon ngjyrën, erën, janë shenja pastaj që ne patjetër duhet të paraqitemi te mjeku për të parë nëse ka nevojë për të shtuar diçka në këtë terapi, apo mund të vazhdohet dhe të pritet sa të zgjidhen simptomat vetë. Doktoresha, ne sigurisht që folëm dhe rëndësinë ja dham simptomave të gripit edhe të Covidit dhe ku duhet të tregojmë kujdes, por ju si infeksioniste, me çfarë patologjisht të tjera përballeni në punën tuaj? Cilat janë shqetësimet kryesore përveç këtyre të cilat ne përmendëm? Okej. Po, sfera e sëmundjeve infektive në fakt është shumë e gjerë.
ne thiremi shpesh për të folur për virozat, sa herë vjen stina, apo kur ka dhe nga një shpërthim, si nga një pandemia, apo kur ka një shpërthim, si që qenë e thetenilit, por ne përbalemi në punën tonë me një sër patologjisht të ndryshme, që mund të fillojnë nga gjëra shumë të thjeshta, dhe deri në smundje jetë kërcënuese. Çdo infekcion që lidhet me gjitha organet e mundshme në trupin tonë, si fillim kërkon një konsulencë nga një mjek infekcionist dhe pastaj si pas nevojës edhe me mjek specialist të tjerë. Po infekcionet e lëkurës, të traktit respirator të sipërm apo të poshtëm, të traktit urogenital pra të rrugëve të urinare, janë të pafundme. Smundjet infektive janë të një sfere shumë të gjerë. Përfshin smundjet interne në pothuajse të gjitha. Dhe ka një kategori specifike të cilët janë më të prekur nga këto patologji? Apo sfera, po themi që gama shumë e gjerë, gama e smundjeve infektive, dhe unë jam infekcioniste e të rriturve, nuk kam kontakt me fëmijët nën 14 vjeç, por mbi këtë kategori, mbi këtë grup mosh, patologji që shoh janë të pafundme. Pra, do preferoja shumë që të kisha një nën specialitet dhe të merresha vetëm një lloj ose me një sferë infeksionesh, në kuptimin që janë aq të gjëra dhe gjatë ditës përballesh me sa një infeksion të lëkurës, një erizipel, një celulit, një absces, po sa një infeksion tjetër, po themi një viroz që vjen e komplikuar apo një infekcion urinari komplikuar. Po më sa duket gripi apo COVID-19 ka qenë më i dukshëm edhe nga media, ndoshta ka bërë më dukshëm. Po, në torën e infeksionistët pak më në pavë rolin e tyre. Pikërisht vetëm për gripin apo për sigurisht. Po, këto janë pak më të shpeshta, prandaj edhe ne flasim për këto. Pastaj situatat individuale që kalojmë gjatë jetës, infeksionet e ndryshme që mund të kalojë secili nga ne, nuk kemi të paprekshëm nga infeksionet. Infekcionet bakteriale, infekcionet virale, mykotike janë të pafundme. Pra nuk jemi të paprekshëm, nuk mundet dot që të ruhemi, sigurisht që ne përpiqemi me tonën të ruajmë një sistem imunitar të mirë, duke ushqyer me aktivitet fizik edhe të gjëra, por sigurisht të paprekshëm nuk kemi. Kështu që gjatë jetës na është dashur përballemi dhe ndoshta të takojmë një infekcionist. Faleminderit shumë doktoresha që ishit me ne, edhe në këtë bisedë sqaruam së bashku edhe rekomanduam fakt qytetarët për masat të cilat do duhet të marrin në mënyrë që shëndeti i tyre të jetë në përmirësim për ata që janë prekur nga virozat, po edhe të jetë mirë për ata që s'janë prekur ende. Faleminderit për ftesën. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ndërkohë që i morët këshillat e duhura se si duhet silleni në këtë prag vjeshtor, dimëror, bëni kujdes, mbani fasoleta me vete, të shtini mënyrën e duhur, dezinfektoni duart me alkol, maska nuk po themi që të mbani, por megjithatë bëni këto kujdeset, le të themi këto gjërat e vogla që në përgjithësi duhet të jenë kështu si kulturë personale. Do të qerasësh tani. Do të qeras, po do të qeras me disa lajme Matilda që si ke dëgjuar ndonjëherë. Çfarë thua? Po është një blok i veçantë që gjithmonë emisionin mirëmëngjes shqip në orën 8 janë ato që na presin. Kështu që shkojmë në pak reklama dhe më pas në blokun informativ.